thjesht nga ajo që u bë publike. Po konfirmohen pak nga pak, a? Po konfirmohen, nuk e di nëse kondo jam rënda që pritet edhe s'është konfirmuar, mirë po vërtet po pritet që me qeni numër shumë i madh i njerëzve në Sun Hill. Ajo që e tham edhe në hyrjet programit është që tashmë hotelet janë të rezervuara, si me thonë edhe në gjitha, po thuaj se ato bujtinat janë të rezervuara, krejt për faktin që Sun Hill e ka bërë të vetën. E kemi ganën atje, edhe shkojmë e shojmë si është të rinë i realisht, edhe ku pritet me u zhvillu gjithë. Ganë, përshëndetje. Përshëndetje dhe njerë për ju në studio, përshëndetje për gjithë teleshikusit. Se stafi është shumë i zë këtë dëshmonë se edhe Albania arriti në minutat e fundit, se vend më them kështu, për këtë paraqitje të drejtë për drejtë, dhe kjo shihet nga puna që përshvillohet aktualisht, përgatitjet e fundit që përbëhen për këtë festival. Alban Kastratin kam këtu pranë dhe do të na informoj më shumë rreth përgatitjeve. Mirëmëngjes Alban, mirë se vini në programin e mëngjesit të RTK-s. Faleminderit për ftesën, mirëmëngjes juve. Alban, po shohim që po zhvillohen punimet në të gjitha anët. Është siç po shkon gjithçka ashtu siç e keni planifikuar? Po, gjithçka është sipas planit dinamik, edhe ne në fakt këtë edicion jemi pak para kohës me përgatitjet esenciale që janë për festivalin, pjesa e skenave është në montim më sipër ose në finalizim, edhe pjesë tjera janë shërbimet për cilësit festivalit, dhe më dhënë edhe pijet edhe ushqimi, po edhe rrethojet edhe gjelbrimi dhe gjithçka tjetër është kryer në kohë, për ndaj kemi përdor këtë një vit përshim për të arrit të i realizojmë gjitha punimit edhe këtë parkën e festivalit ashtë që për e quim, të bëjmë gati, të gjelbrojmë, të mbjellim e druje edhe të bëjmë të gatshëm për këtë edicion. Keni arritë të vishuomi që janë mbjellin numër i madhi të drujeve, keni arritë të mbjellin atë sa keni planifikuar, do të mbjellin ende, apo është kjo që... Jo, nuk kemi arritë të mbjellin gjitha ato që kemi planifikuar, ne kemi plan të mbjellin 2200 druje, dhe me tash, me thonë, një të katët në kemi mbjell, bi 550 druje në të mbjellin, dhe ka një arsye për këtë, e para është që ne dëshërojmë të dimë se si njerëzit sjellin në hapsirën e parkut, nëse ndo një pjesë mundet me qenë rrugës e shtë kalimi, pra ndaj kemi dashme pa pak përvojnë e njerëzve, njërë që edhe mbjellja të bëtë njërë graduale, edhe të gjelbrot e gjithë hapsira e parkut, edhe të bëtë një rrëthuje gjelbër. Kështu që është në fazën e partë të gjelbrimit, mirë po, natyresht është plana faqgjatë edhe gjdo vitë dhe gjdo edicion hapsira e parkut do të gjelbrot, do të pasurot, njërë që tjetë një prej parqe më të bukrat festivaleve që i kemi në Evropë një glindore, kështë më thënë nëse jo në gjithë Evropë. Alban, këthemi tek artistët të cilët kanë me performu, artistët vendorë dhe ndërkontuar, në edhe në studio në gretë dilema se a do të zbulot edhe të një, ka e ndë një bevasi? Kemi dhe pak bevasi, ose tisa bevasi të fundit, mirë po në parim kemi zbulu gjithë emrat kryesor, për shumë natën e parë kemi Baby Regen, që është një artistët që e kemi prit gjatë edhe ne edhe publiku, mas ne i kemi Burna Boy, që është senzacioni afrikan i muzikës, i zhanërit Afrofusion, edhe që përbën përthyjnë rekordin gjithë botën, mas ne i kemi senzacionin britanik, gjithashtu Stormzin, që është në natën kryesore, edhe në fund DJ Snake. Kjo është lista e artistave për skenën kryesore, ndërsa këtë vit, që që kam sharu dhe në shumë raset tjera, festivali Sunny Hill, e ka dhe një skenë të dytë, po asë të madhe sa të parën, po e cila i dedikohet muzikës elektronike dhe ku aty kemi emra po asë të rëndësishëm sot skenës parë, si Black Coffee, The Blaze, Martinez Brothers, Chloe Collette, edhe shumë emra tjerë, pa i haru edhe listën, pa i haru listën e madhe të artistëve vendorë, që publiku vendorë e donat shumë, e që janë të shumë në emra edhe në numër, shtë që kemi pas befasit të fundit, mirë po në 95% e kemi zvëllu bevasit. Biletat janë shqit biletat? Biletat janë ende në shqitje, po shqitje në numër të konsiderushëm edhe do tjetë një masë madhe njëzve që do tjenë në festival. Mirë po jo, janë ende në shqitje dhe nuk ka përfundu shqitje. Qmimet? Qmimet kemi qmimet të ndryshme varsisht për i pakove. Ka pako grupore, po ka dhe qmimet që fillojnë prej 20 arë në ditë që nuk ka bilet ditore, mirë po shqitët si e pjot, veç se nëse zbërthejet në ditë, fillon prej 20 arë në ditë edhe më lartë, shtu që ka pakot ndryshme për nevojat ndryshme, sepse trit vinë në grupe, përshamon kemi grupe prej 3 persona, prej 5 personave, kemi edhe bileta të ndryshme që ofrohen për audienca ndryshme, kështu që gjitha këto janë në faqen e festivalit, në sunnyhillfestival.com, gjitha shqitë në mënyrë elektronike, nuk ka bileta fizike, edhe e gjithë
gjithë operacioni i festivalit, do të thotë çka do që ti don me ble, pije ose ushqim, po dhe biletën, është me sistem cashless, që nuk ka cash, edhe ka pletërisi edhe teknologjike, po edhe të ambientit, po edhe të muzikës që është më kryesore. Ushqime, pije, gjithçka do të ketë mjaftueshëm këtu brenda. Po bëhen gjitha përgatitjet që ta menaxhojmë krejt kërkesën e kapacitetin e madh që do të jetë në festival. Ngjashëm sikur në edicionet e kaluara, na kemi shërbyer mesatarisht për 4 ditë të festivalit. Kemi shërbyer rreth 120.000 njerëz, sepse kanë qenë rreth 30.000 njerëz në ditë, edhe 4 ditë edicion të festivalit, kështu që jemi bërë gati për me prish shumë njerëz, edhe me shërbyer shumë njerëz edhe me kalu shumë mirë me kaq shumë njerëz. Pikërisht këtu ku jemi është kjo zona e parkingut. Po, është pjesa e krejt. Është me diçka pjesën e transportit, se si është organizuar. Ne kemi një pjesë të madhe parkingut, mirë po natyrisht kemi organizuar me trafikun urban, kemi një bashkëpunim shumë të mirë me trafikun urban të qytetit, edhe qëllimi është që në çdo 15 minuta prej stacioneve të ndryshme të mbrana qytetit, prej stacionit autobusëve, prej parkingut mbrapa rreth lindjes, çdo 15 minuta të rinjt vinë në numër shumë të madh me autobus, ose ata që vinë me vetura, të vinë spaku me vetura të mbushura, jo individualisht secili, edhe pse kemi kapacitet të mirë parkingut, mirë po thirrja është që të vinë me trafik urban, biletat do të jetë falas për të gjithë. Edhe kështu që nuk kanë arsye me marr veturat, sepse edhe do të rrim vonë, do të kënaqemi shumë, do të argëtohemi, po nuk duhet ja të brengosim edhe t'ja mendojmë vozitës, kështu që le të vinë gjithë me trafik urban. Alban, faleminderit shumë për kohën, ose kemi shtu diçka për fond që është më rëndësi për publikun? Kemi plot detaje për të ndohë, mirë po sigurisht nuk do të jetë intervista e fundit. Edhe kemi me qenë edhe në ndonjë lidhje tjetër direkt. Faleminderit juve për mundësinë. Faleminderit e punëbar. Sa i përket çështjeve të biletave, kisha dashur të ndaj një informacion me shikuesit tanë që po na ndjekin. Radio Kosova shpërndan bileta për të gjithë ata që duan të vinë në Sanill, por kushti është që të bëhet like faqja e Radio Kosovës në Facebook dhe të thrasin në programin e mëngjesit nga ora 8:10 deri në orën 9:30, përgjigjen në 3 pyetje dhe fitojnë biletë për festivalin në Sanill. Nëse s'keni ndonjë pyetje, atëherë kalojmë në përgjigje studio. Gane mezi po dëgjojmë prej erës, kështu që pak është marrë vesh, por me siguri ato më kërësoret e kemi marrë kështu si informacion. Faleminderit shumë.